Bashkia Lezhë popullon për zbatimin e një projekti të rëndësishëm dhe mjaft sensibil për komunitetin që ka të bëjë me rrethimin dhe sistemimin e varrezave publike të fshatrave të njësive administrative. Punohet një herësh në gjitha njësit dhe në disa fshatra ky projekt i financuar me ardhurat e bashkisë ka përfunduar. Para se të nisë zbatimi këtij projekti, varrezat publike dhe disa fshatrave ishin pa rrethim, ku shpeshherë brenda territorit të tyre kullosnin dhe baktit. Tani, ndryshimi që po ndodh është i dukshëm dhe i pakrahasueshëm me gjendjen në cilën ndodheshin më parë. Kjo vëmendje e përkujdesje e shtuar e Bashkisë Lezhë për varrezat publike është prekur dhe në njësinë administrative Kolsh. Siç bën të ditur, administratori Fatjon Zefi ka përfunduar rrëthimi i varrezave të fshatit Gryk Manati dhe gradualisht po punohet për sistemimin e tyre. Në kuadër të rehabilitimit të gjithë varrezave të Bashkisë Lezhë, është marrë nisma edhe në varrezat e njësisë administrative Kolsh, konkretisht varrezat e fshatit Gryk dhe fshatit Vel. Këtu jemi në varrezat e fshatit Gryk, një investim rreth 2.7 milion lekë të reja, i cili ka të bëjë me rrethimin e një sipërfaqe që ka qenë e parrethuar dhe e pasistemuar. Konkretisht këtu kanë mbaruar punimet me rrethimin, vendosjen e portës. Vetë banorët e kanë mirëpritur zbatimin e këtij projekti dhe njëherë shprehin vlerësim e mirënjohje për punën e Bashkisë Lezhë. Kryetari i Bashkisë Perëndimore, i jemi shumë mirënjohës si zonë, si fshat. Jemi jashtëzakonisht kënaqur me punën që na ka bërë, na ka sistemuar këto varreza që ishin vend i kullotjes baktive, më mirë me thënë. Edhe tani është ka marrë pamje më dinjitoze për në respekt e atyre që nuk jetojnë më. Të thënë drejtën, këtu në njësinë tonë është bëjë punë e mirë, si në drejtim varreza dhe punëve tjera që ka bëjë bashkia, por kjo vlerësimi malë ngellet puna që është bëjë me varrezat. Tu ka qenë katastrofë, si thënë, për arsye se vinin baktit, prishnin, dhe më thënë, gjitha investim që kanë bëjë njërzit për ta afrëmit e ti, në tynë, si thënë, u prishte nga baktit dhe thënë drejta është bëjë një punë e mirë, dhe blenë për të vlerësu kjo punë, si thënë. Punën që ka bëjë kjo kryetar bashkije, ne kena kalu kryetar bashkishe, komunash, dhe më thënë, po kryetar bashkijet, vlen për të përgëzu, si thënë, për nga punët që ka bo. Është falemderojmë njësinë administrative, administratorin e njësisë, kryetarin e bashkisë, për punën e mirë që kanë bo, për rrëthimin e varezave, këto në fshatin tonë. Kanë qenë shumë keshë, varezat, vinin bakti e gjona, sene, të një ndërshimi shifet vetë, gjithë janë të knasur me punën se a bo. Puna vazhdon pa ndërprerje dhe krahas rrëthimit e sistemimit të varrezave publike në fshatrat të zonave të thella malore ku ka patur vështërsi në lëvizjen e mjeteve, bashkia ka ndërhyrë dhe në rehabilitimin e ndërtimin e rrugëve të reja për në varreza.